e kum po me sytë e mi. E ka pos granatën për thuj se kombën e put, e ka pos plagën që dëra i ka hi. Në plagë me kyma. Që ka ofru ndihma e parë, që ka ofru ndihmë shëndetësore. Nuk ekzistojnë dokumentume në kujtesë, ekzistojnë si kujtesë. Kjo ma shumë shkon ka beletristika, ka letërsia, shkon ka dokumentimi. Ma toshim me shka ka mundur dokumentohet ajo? Duke e ditur që... Dëshmitar, kushtem... Dëshmitar, dëshmitar i po... Zotit sa diku... Mas pojë dëshmitar i po... Në mëhon, cilin në libën e Zotit Dugolli nuk e kum pa. E dyta, diagnoza mjekësore, pi qkafit është plagosaj, një ekip ekspertësh, mjekësis ligjore. Ka i ka orë granota, kushe ka qitë granotën, farklodhimi ka qenë granota, këto e bon, në mëhon ekspertiza balistike, i thujnë. Këto se egzistojnë të na, këto e këtën ka thonë Halili, ka thonë në meri. Po sepse nuk ashtë o pas një proces gjyqësor, po këte procesi gjyqësor, balistika, granotat... Pse se këni një cu një proces gjyqësor? Me kriminel të mungis, për shambur. E këna pa dit në vitin 2014. Egziston pa dia. Në cilën gjukot? Në gjukotën PS. Pse s'boni ju në të kuvend që ngrit një zonë i Zotit Dugolli për këtë rast? Po unë e kam ngrit, unë e kam dërgu pa di edhe në gjukotën speciale. Zotit... Matoshi, vitin e kalun, nëse nuk e din, po bon një vit që kam dërgu pa din. Po pa din që konë speciale, individ s'mun me bon, duhet shteti. Jo, jo, unë si dëshmitar. Shteti jo, fatkesisht. Po jo shteti, se unë në cilësin e viktime se kam bon. Atëherë kini huq në këshilin e përmenojnë gjukatën për detat njeri në këshilin e Evropës është dashtë. Po ja që jo, dhe mënë me kërënishësin e juve im shu dheve shkelu. Edhe më shelë të atë dhejët. Pa mirë, Halil, për ty krejti këna më shelë, po ndigjo... Jo për mu, jo, kjo fakt. Ndigjo. Jo, kjo fakt, që e dhëtë prej... Ti përmenet do fakte. Prej Obrajan e deri të... Ti përmenet do fakte, edhe që tash... Ti e njeri edhe i lapsit, i letrav. A ke shkru ti na i dëshmi për qatë... Po, u e kom libën. E kom libën i cilë është libën maj mirë në shkrum, në kesh me fëllë për vetën. Libën e zi, po sinqerisht, po mësu kesh. Jo, libën maj mirë e tha për vetën, për vetën, vetën libën e vetë. Pa mirë dhe ka drejtë, tëse dhe Alili shkrum mirë, nuk është e të mirë dhe tashti do mund... Sobë e gore. E rrë që nuk është me kesh, po nejse. Për cilin po vlasë, unë e menoj që është... Unë menoj që... Unë menoj që... Unë menoj që... Unë menoj që... Unë menoj që krejt... Empati... Krejt kemi punë këto. Do më thonë... Që e Zoti Dugolli? Nuk ban me andrejtu gishtin dikunjë. Të gjithë kemi... Edhe mediat, edhe shëqëria civile, edhe njerës që kanë përjetu, edhe institucionet, të gjithë duhet më bo bashkë, sepse ndigjo, nëse arrim me faktu, me pa di që do t'ja bëjmë Serbis, me argumentu, me krejt këtu... Së mund është pakon anë tojë këshillit e Europë, se a kini ditë? Ja, ja, ndigjo, e dim na që... Ja, në... Antari Këshillit Evropës nuk do të thëtë, mundet... Nuk mundet, zoti. Përmes një shtetit tjetër mundet në komet bashkurë. Ato e thash, një shtetit tjetër, po ja që nuk për mërë atë rëzikë këkush. Se mërë. Gjindet, veç që du të me punu që ato fakte, që ato argumente mu grumbullu, mu sistemu edhe mu pregadit. Me qenë pregaditun në momentin e duhur, sëpse në asynohem që mu bon edhe antarë shilët e Evropës edhe të komët bashkune, na jemi shtetë. Si jemi të gatshëm. Na kemi thonë jo. Na kërkesave të aljatëve të një kemi thonë jo, zoti Dugolli. Na asynohem që shtetsin të në të aforcojnë për gjithë ditë edhe ma shumë, e të bohme edhe antarë të komët bashkune edhe të kemi të drejta që të padismi drejt për drejt i Serbin, të më thonë. Po nuk banë kur me hikdur. Kur nuk banë me hikdur. Tu po pajtomi, që zbanë me hikdur. Edhe sot dhe që vënë është, ma mirë vënë se kur, pra ndaj është te për më rëndësi që t'jemi bashkë, në që t'jemi, bile t'jemi bashkë. Jo, besoj që po. Jo, këtu, s'ka problem. Na nuk manifestu divergenca në gjithë temes. Mënyra e qasjes. Po, mënyres, që shmo aldejt e kjo. Mënyra e qasjes, absolutisht, ka qenë ndryshe. Qolla ka, a deshet përfshieshe më erë, dhe po, ta merë spajus e spajus në dhe rruat vjetë. Jo, për të shërtimin që